S'na rrin si fjalë. Tani, po s'diskutohet. Iku Laerti. Ëm. Nëse kur bie kur bën kështu pak tash për Diona ja vlen. Me Xhibanin jam përball dy tre herë. Ti një herë e nise iku i shkreti. Po, pra, me Xhibanin jam kap më shumë se me ty. Jo, jo, nuk është se iku prej teje, iku prej fatkeqësisë. Inshallah ka shku mirë çdo gjë. Kështu që shtojmë Xhibon këtu. Ëm Nuk e ke pas përplasje të fortë, flasim për përplasje. Për zemra, sa po të Po më keq më shi. Jo s'po e fus kot hiç, po flas me fakte. Me Gjestin jam kap me Gjestin. Po flas me fakte. Me Eglin. Me Gjestin ti ke bë koment, ti nuk je kap me Gjestin. Jo, prej fillimit me Gjestin? Po me Gjestin jemi kap të gjithë. Prej fillimit. Jam kap edhe unë, edhe ti, edhe Xhibo. Xhibo më shumë, Amberi. Me gjithë. Gerti. Ku jam kap. Po me Amberin kur jam kap i herë, që u tregu e fort fare, se nuk e bani të madhe. Po. I që këtë e i bën, edhe bëj një analizë të ftoftë. Uh, a, ke prodhu nuanca erotike, edhe romantike. Romantike, jo erotike. Po edhe erotike ke prodhu, se ne s'dim, si në publik, nuk e dim ça boni n'darkë, ça shef kamera. Po, ja. Kupton? E romantike, shumë romantike. Okej? Edhe tradhti nga ana tjetër, telenovelë, domethënë, romancë, te pastaj ndarje, tradhti me ditë. Në thonjëza po e quaj, tradhti ose nisje për tradhti me dikë tjetër dhe pastaj u ktheve sërish. Okej? Ore. Mos më bë të numëroj fakte më. Po fushatët lej. Se do bëjmë gjithë fushat, pastaj do vijë moment do bëjmë gjithë fushat. O zemra, mos ja fut kot burrë përtej debateve gjana, ej. Po s'kena lënë sfidë më pa marrë pjesë e pa ja pa bo namin. Plus atmosferë kena bo ku gallata. Atmosferë, po. Atmosferë, ke knu, knoftë shpirti, të kam thënë dil se po t'ikin datën. Dhe kishe bo tre klipe deri tashi. Dhe ishte mush YouTube-i me një.